për policinë e shtetit në të gjithë parametrat e sigurisë dhe pas 20 vitit 2023 mos konsiderohet si viti me nivelin më të mirë të sigurisë, po të kemi parasysh që viti 2023 ka qenë dhe viti e një rekordi historik të numrit të vizitorëve të huaj që kanë zgjedhur Shqipërinë me mbi 10 milion turist huaj. Dhe ndërkohë që mos harroni që ky fluks turizmi ka sjell edhe një rritje të numrit të përdoruesve të rrugës. Bëhet fjalë për 3.6 milion makina që kanë frekuentuar rrugët e Shqipërisë, duke sjell përpasoj edhe ngjarje apo incidente rrugore, për të cilat kemi diskutuar në mënyrë veçantë edhe në analizën, po të marrim parasysh faktin që Elbasani mbetet një nyj e rëndësishme e korridoreve rrugore, të cilat kalojnë përmes këtij qarku. Po ashtu kemi diskutuar edhe për elementet e tjerë të luftës kundër krimit të organizuar, ku i kam kërkuar në mënyrë të veçantë drejtorisë vendore të policisë Elbasanit, e cila në bashkëpunim me prokurorinë, duke përdorur inteligjencën policore, të fokusohemi tek gjetja e personave në kërkim. Siç e keni parë para pak ditësh, fal punës së lavdrueshme të Interpol Tiranës, në bashkëpunim me agjencitë lizbatuese të Britanisë Madhe, kemi gjetur dhe shumë shpejt do të ekstradojmë në Shqipëri një person i cili akuzohet për një ngjarje të rënd kriminale të para 14-15 viteve, pra në vitin 2009, për një vrasje e cila sigurisht që është një prej atyre ngjarjeve për të cilat drejtori i policisë Elbasan ka marrë porositë, qoftë prej meje, qoftë prej drejtorit përgjithshëm, që të vijojmë të punojmë për zbulimin e gjitha ngjarjeve kriminale të vjetra në Elbasan. Fakti që gjatë vitit 2023 kemi pasur një rënje, kjo nuk do të thotë që do të humbim vëmendjen për zbulimin e ngjarjeve të vjetra. Tjetra lidhet me luftën kundër trafikimit lëndëve narkotike, prodhimit përmes kultivimit kanabisit dhe shpërndarjes lëndëve narkotike tek shkollat, kryesisht apo në të gjitha komunitetet. Kështu që duat ju garantoj ju dhe përmes jush qytetarët e Elbasanit se policia shtetit do të vazhdoj të aketë vëmëndit dhe çantë, goditje në çdo lloj forme të trafikimit dhe të shpërndarjes së lëndëve narkotike, sepse mendojmë që kjo është gjë e duhur dhe na rezulton nga komunikimi që kemi me qytetarët, për të cilët punojmë çdo ditë që të fitojmë sa më shumë besimin e tyre. Kështu që në këtë aspekt edhe kjo çështje ishte një prej çështjeve që kemi diskutuar, pa harruar elementin tjetër të krimeve ekonomike, ku kam qenë shumë i qartë për çështje që lidhen me organizimin e palishëm të lojrat fatit, që lidhen me element tjerë, pa harruar dhe krimet mjedisore, të formave të ndryshme, të cilat janë një problematik dhe që Drejtoria Vendore e Policisë në bashkëpunim me prokurorinë, dhe këtu dua t'ju them një element që e kam ndarë dhe me prokurorin e përgjithshëm sot. Elbasani është një model i bashkëveprimit të gjitha agjencive lizbatuese me policinë e shtetit në luftën kundër krimit të organizuar dhe çdo lloj forme tjetër të krimit. E shoqë ngre dorën pafund. Për sa i përket krimit kibernetik, sa e përgatitur është policia shqiptare, duke qenë se është një sfidë relativisht e re? Ne kemi një njësi të posaçme brenda drejtorisë së përgjithshme të policisë, ndërkohë që sot me prokurorin e përgjithshëm kemi diskutuar për të bashkuar forcat në funksion të hetimit të gjitha formave të krimit kibernetik. Ai po shfaqet në shumë forma. Një prej formave shqetësuese për shembull është edhe dhuna, bullizmi në rrjetet sociale ndaj jo vetëm ndaj të miturve, por ndaj të gjithë shoqërisë. Dhe për këtë qëllim ne do të rrisim komunikimin ton si polici shteti me shkollat, me shoqërinë për të dhe po ashtu edhe koordinimin me prokurorinë në mënyrë që të bllokojmë çdo lloj faqe në rrjetet sociale dhe ndërkohë që po hulumtojmë përgatitjen e një ligjit posaçëm për të rregulluar këtë
problematik që është faqur dhe që reklamohet ose ka ankesa nga publiku. Rasti Durrësit, edhe pse më pas hetimet çuan në një pistë tjetër, ishte një rast alarmi për cilin unë nuk duhet të shfaqsohem si ministri i Brendshëm as për shkak të faktit se brenda strukturës që unë drejtoj është policia e shtetit, por është një rast që na kupton që ne duhet që të rrisim dhe të le të themi të përmirësojmë kuadrin ligjor për të dalë dhe për të përballur me këtë fenomen. Sot i ministri mos i mbaroni analizën e të gjithë qarqeve, a do ketë rrokat ndryshimesh drejtorësh dhe shefësh? Ne kemi ndryshime në mënyrë të përditshme. Dhe këto lloj ndryshimesh nuk bëhen me aksion kombëtar, as me fushata kombëtare, këto bëhen në varësi të realizimit të le të themi objektivave, detyrave që ka çdo drejtor. Dhe një drejtues i policisë shtetit e di fare mirë kur duhet iki dhe kur duhet qëndroj. Do t'iki kur të ketë performancë të dobët në raport me objektivat dhe do të qëndroj nëse vazhdon të konsolidoj ato arritje. Qëllimi është që nëse viti 2023 ishte viti me koeficientët më të mirë të sigurisë publike në të gjithë aspektet, qëllimi është që të gjitha këto koeficientë përmirësohen gjatë vitit 2024. Faleminderit.